Për çfarë ju duheshin zona të themi punë? Po ka bërë detyrën, gabimi im ka qenë. Po çfarë keni hyrë? A keni punuar të vonë? Nuk ka konkurrencë të vonë dhe nuk ka. Po pse keni hyrë me kodin e punonjës që ishte? Nuk ka lidhje kodi punonjës, sa është karta. Pse nuk keni përdorur kartën tuaj zoti Muca? Dhe pse jashtë orarit zyrtar? Dhe pse jashtë orarit zyrtar? Kush ka kërkoi zoti Muca? Kush ka kërkoi? Kush ka kërkoi?